Jo, un kam diçka shkurtër në gjykimin në edhe në vazhdimin e analizës së kryeredaktorit të Albanian Post. Realisht Amerika është një kompani, Kosova është një krijesë amerikane. Ne shqiptarët kemi luftuar me shekuj për të çliruar territoret tona. Por nuk i çliruam dot në shekuj. I çliruam vetëm ditën kur ndërhyjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një dhe për herë të parë krijuam shtetin e Kosovës. Kur ndërhyjn dhe u futën trupat amerikane dy. Dhe sot qeverisemi nën asistencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe për këtë arsye mund të themi me plot gojë. Shteti i Kosovës u ndërtua, u krijua dhe u themelua pjesërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jo Albin Kurti. Dhe për këtë arsye, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërtuar një projekt në cilin, në raportet me cilin ne versionin më të keq që duhet të shpëtojmë, është më të cënohen marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, kush është problemi Albin Kurtit, që mua më shqetëson? Albin Kurti ka qenë vetmitar në këtë kaos. Që do të thotë, në gjithë këtë debat në udhkryqin e Kosovës sot, ai nuk ka pasur as perëndimin, as lindjen, as veriun, as jugun, as bashkimin Europian, as Amerikën. Nuk ka pasur as opozit në Kosovës, as Shqiprin, as qeverin e Kosovës, as opozit në qeverin e Shqipëris, as opozit në Shqipëris, as sheshet e Kosovës, as aktivistët që erdhen me avion të votojnë, nuk kanë mbushur sheshet e Londrës, Washingtonit, New Yorkut, Berlinit, Prishtinës, Gjakovës që ta mbështesin. Tani, si ka mundësi një kaos kaq e rëndësishme, ku janë në pikpyetje rendi kushtetues dhe sovraniteti Kosovës dhe stabiliteti i saj, ky individ merë për sipër të ballafaqohet dhe të bëjë një rezistencë të lëkundi marrëdhëniet me Perëndimin, duke qenë vetmitar, pas një aleat. Më thoni një aleat se unë sot ndoshta jam unë i gabuar. Unë nuk i di një aleat brenda Kosovës apo jashtë Kosovës, brenda Ballkanit apo jashtë Ballkanit, në Perëndim apo në lindje që ta ketë mbështetur në këtë debat Albin Kurti. Asu nuk jam. Dgjoj, mund të ketë pasur të drejtë Albin Kurti. Por kur diskutohet për Kosovën, Amerika ka të drejtë edhe kur e ka gabim. Dhe ky duhet të jetë parimi i shqiptarëve të Kosovës. Ne, sepse në momentin që Amerika tërhiqet nga mbështetja e saj, ne humbasim sovranitetin e Kosovës. Sovranitetin e kanë humbur edhe shtete më të forta se sa Kosova, qoftë në numër popullsie, gjeografie, forcë politike apo diplomatike. Për këtë arsye, vetmia e Albin Kurtit është shumë e dyshim në këtë debat diplomatik.